Çfarë mendimi keni për njerëzit që të injorojnë? Dhe kur largohesh, prap ankohen dhe e luajnë viktimën. Këta janë të zotë shumë në kuptim negativ. Janë edhe të rrezikshëm se një këshillë po ta jap, kurrë nuk bëhesh rahat me këta. Ma mirë largohu, le të ankohen edhe le ta luajnë rolin e viktimës, ti me mundësitë tua kujt mundesh i kallzon pastaj për realitetin e tyne. Kujt s'mundesh, mos u merr me ta, se ti edhe ki me vujt, edhe ki me plas herdo kurdo prej tyne, edhe prap ki me qenë fajtor. Çka me bo ma mirë prej fillimit? Ma mirë prej fillimit. E vetmja gjë, e vetmja gjë, e vetmi sebeb që të shpëton prej këtyne njerëzve, është m'u largu. Sa ma shpejt që është e mundur, mos m'i leju me të hangër shpirtin, me të shfrytzu, me të bo telashe e tjerë e tjerë, në fund apet ki m'u prish me ta. Me vakt.